Imposibil. Mă, și eu adormește el de. Uaaa, ați auzit? Păi era fi tu, se și mine. Persoanii ce-i thot? Ce-i thot? Da, e që e nëzirë nga goja, të mbaj përgjësi për gjera që thot. Që po them? Aja gjëra në thonë. Se e bitë një, nuk jemi e kamerë. Aja... Do që ta gjëra nuk thonë. Kush, nuk thonë nga kush. Tjetër gjë që a thot kë? Po dhe unë atë fjallë, për shumë? Ka fjallë. Ato që ka thënë ajo? Ka. Një atë punën e dorës, pa si e thaj, jo, nga më tjarë, ma gjithë në t'i ka thënë i gjalli, a që më atë e për një spëjtë. Nëse bëj kur, po, sinqerisht është shumë agude, duhet ta mendoj çdo kush, para se të thotë gjëra tu, edhe ky, ti të trija. Çdo gjë që po merr nga ato që e bëri, ajo që e bëri është kanaloze. Po të them që janë ca gjëra që nuk thuan. Po të thashë me ty. Nuk në vjen se pastaj kam se flet, se mirë këshilla, si vishëm, si bërëm, si qëmë, si po më zrëshon. Si po më zrëshon më për mirë, maj. Never mind, I'm fine. I'm all right. Sunt vesec și-o dau. Îmi respectăm, așa am gentleman, cam empatit. Nu că ești empatit. Dar doar tot cam... ok. Patrice. Ea Patrice.